Përshëndetje, mirë se vjen në vlla, sot është në kufirin në Merdare, po presim gurbeqaret ton nga Ponavin dhe a janë lodhur rrugës. Përshëndetje. Mirë dita. Jemi nga misioni Mirë se vjen në vlla First Channel. Mirë se vjen. Mirë se keni ardhë në Kosovë. Inshallah e gjem gjithë me të mira. Prej nga keni ardhë? Prej Gjermanie. Si keni kalu rrugës? Rrugës më zvetes. Pse? Blokim të rrugës në Hungaria, të mshilë kufini. E në asilë 4 rrënë për kufi, atë dhe e gjithë në kufini në mashim. Dhe për katunën e për rrugat malit. A keni ardhë me pushim, a me punë? Ja, Allah me punë. Vini me familje, a keni qenë si vjetë? Jo, la që edhe këna kryve, veç e nërë me dëpunë me kryve për një 3-4 ditë edhe më kësi mëra. Mirë dita, mirë se keni ardhë. Mirë se u gjojmë. Jemi nga First Channel, emisioni Mirë se vjen në vlla, kemi dalë për gurbet qartë, mi thonë mirë se keni ardhë në Kosovë. Ani falim në erës, mirë se konë gjithë. Nga po në vini? Kësë venije. Si keni kalu rrugës? Rrugës këna kalu shumë mirë, ka kalu ato guxhuat, ato vizitat kërësore, tash ishte ma lirë. Shumë ku jetoni këtu në Kosovë? Ma Lisheu. Me kush ju pret atje? Na pret djem, mesat, dipat, besa dhe nusja. Mirë shumë, na jemi një emisioni që merret ekskluzivisht me diasporën. Na diaspora, e dim vetën pak si na kanë lanësh, Shqeveria Kosovës. Edhe normal që kemë shka me thonë, se këna kontribu, këna dhonë dhe kemi qenë një organizator në Sloveni njëme për vendinjën thret për Kosovë, për gjithë Kosovën. E ta qeveris tash i kanë harrua të të mira. Pak që jenë vishë për vetja, a? Kënë jetë ullëtu? Si jeni zonjë? Mirë, faleminderit. Jo, si po kaloni? Si keni kalu rrugës? Kësjav jo mirë. Pse? Pse i kanë mshil kufit. Në Hungari i na duf me lypë, tonë që 3 orë. Pesa i kena gjithë kufit. Për që ata kësoj rrave jo mirë. Sa dit keni bo marë, sa ko keni bo? Një dit. Që na i na nalë, atë të hamburgë, verë sa gëmë. Një dit. Ku vini këtë në Kosovë? Vushtri. Kush ju pret këtu? Kushën, familje. Vini shpesh në Kosovë? Jo, laune jo. Në jarën vetë në ashta, dy herë. Ma shumë një. Rukë të mbarë? Falinderit. Gjitha ashtë edhe juve, kaloni mirë. Përshëndetje. Nga keni ardhur? Prej Zvicrës. A jeni lodh rrugës? Pak po, se rrugë e gjallë, po mirë keni kalu, mirë keni ngatur. Ne jemi prej Mirë se vjen në vlla, emisioni bom special për diasporën, kemi ardhur ju thanë mirë se keni ardhur në Kosovë. Faleminderit. Mirë se i kena gjetë. Ku jetoni këtu në Kosovë? Po do je. A vini shpesh? 2 herë, 3 herë në vit, pas mundësive, pas pushimit. Kësaj radhe me kënd keni ardhur?
vetëm me djalin e tezës, kena orë për fesën e Kurban Bajramit, mi vizitu familjen. Rruga mbar. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga po vini? Nga Zvicra. Si keni kalu rrugës? Mirë, mirë. Jemi emisioni Mirë se vjen o vlla për diasporën. Mirë, shumë, më vje mirë. Bën një emision special për juve dhe për jetat e juve si jetoni atje në Gurbet. Me kënd keni ardhë? Me dhondrin edhe me vllahun. Dhondër, si kalove rrugës? Mirë, mirë. Mirë kemi kalu, mirë. Në qofse tani me bëhet diçka të mirë për mërgjimtarët, ndresh një pak shta kofe. Televizionin nuk ndreq kufi? Po, jo mundin me tregu. Qka mujmë, ju mundin me tregu? Qka ka kufini? Qërë, po presëm gjithmonë. Gjithmonë po në bëjmë pritë, në për Kolona. Vetëm Kosova edhe në tjerë? Kosova, lanina shumë pak. Pak e heqë. Qitu, sona vënoja, i pakur gjuhesh, bësh halë. Ju, si ka lutë rrugës? Mirë, mirë. Mirë kem kalu, deri këtu fort me jelë, pak pritje si zakonisht për mirë. A ju mërë mali për Kosovin? Po mos më në morë zvim, edhe për të ta vim. Mirë se keni ardhë, rrugë të marë. Përshëndetje, nga po na vini? Nga Zvicra. Mirë se keni ardhë. Faleminderit. Si keni kalu rrugët? Mirë, mirë dhe këto. Keni pas gush në kufi ose në për... Ne, jo, s'ka pas. Ja, mirë. Ku vini këtu në Kosovë? Në me të hi, po dy jetë. Rruga mbar. Mirë se keni ardhë. Mirë se u gjejna. Nga kanë për na vinim? I Slovenis. Si keni kalu rrugës? Mirë, mirë, mirë. Jemi emisioni Mirë se vjen o vlla, kemi dalë për mi ju thonë Mirë se keni ardhur në Kosovë. Faleminderit, mi qako mirë se të sigurin me mëna hjek edhe ma mirë se ardhëm me kështë një vetin. Me kënd jeni me zonjën, përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Si keni kalu rrugës? Mirë shumë. Ku jetoni këtu në Kosovë? Magure. Mirë shumë, rruga marë Mirë se keni ardhur. Kalu shumë mirë edhe jo, mirë poshëm, faleminderit. Si jeni? Shumë i lodhur. Nga po na vini? Nga Zvicra. Si keni kalu rrugës? Rrugës shumë keq. Pse? Problem e madhe në Kroaci, po ashtu në Itali. Me për kufinë ka shumë refugjat. Çfarë më thon tjetër? Mirë, sa kohë keni bë marr për Zvicrën? Kësaj radhe gati 24 orë. A normalisht 17-18 orë. Vini shpesh në Kosovë? Për çdo muaj. Ku vini? E kam një nonë plak, këtu, të ajo. Ku, në cilin vend Kosovë? Në Ferizaj. Familje në keni këtu apo në diaspor? Jo, në diaspor, në Zvicër. Okej, okay, ju falim derit, rrugë të mbarë. Falim derit edhe juve, për të mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga po na vini? Gjermania. Si kaluat rrugës? Mirë. Mirë, pa problem. A jeni lodh? Pa normal, rruga lart lodh. Është mirë, mirë. E ku vini këtu në Kosovë? Në Munich. Sa radhë udhtoni vet? Vet. Keni ardhur vetëm për festë apo? Vetëm për festë Bajramit. Me festu me nonën, me vllazën. Grunë të me një komlo në Gjermani. Qështu, qa me bo grëbeqar. Cile është përëzia ju i për Kosovën? Gjithat mirë, të shëndet pash, e mu dash në mëz vetit, sa në tjetë, e mës mu hazmu, se tjertë jenë ka na përqarën, e gjithë, veç mu dashni me pas në mëz vetit, sa në tjetë. Nuk na vinë parët nësër se duhem një tjetër. Për shëndetje. Dirit, rruga mbarë. Përshëndetje.
Nga po vini? Nga Gjermania. Si keni kalu rrugës? Kur qysheq. Pse? Këtë granita mshel. Me thonë dikona 27 orë, 8 orë, besa kërkosh. Kon nxet rrugës? Një farë. E kon keni ardhë? Vetëm e këru. Mirë se ardhë të zonjë. Faleminderit, mirë se i gjetëm juve. Ne jemi për emisionit Mirë se vjen në vlla. Kemi ardhë këto vetëm për juve, për mërgjimtarët, mi ju thanë mirë se keni ardhë në Kosovë. Faleminderit. Ku veni këtu në Kosovë? Prishtinë. A keni banesa, shtëpi? Shtëpi. Ku ju pret këtu? Dhava dhe Konota. Atje në Gjermani, kone keni lanë? Fmin. Sa fmi keni? 4 fmi, 3 jemi një qishë, e një mesë. Mi shumë, a janë trahatumë, apo mësojnë, apo mëngojnë? Punë janë kretë. Kretë punojnë. Rruga Marju, faleminderit. Faleminderit dhe pe juve, e paraj ju këtë bajrome, mosë po shumë. Faleminderit shumë, zhdo të mirë, sukses. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm. Nga po vini? Nga Gjermania, nga Stuttgarti. Si kalut rrugës? Mirë kemi kaluar, shumë. Vini shpesh në Kosovë? Po, mundohem një herë vit në ardhmë. Me kënd do të thoni sot? Me babën edhe me nonën. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Si kaluat rrugës? Mirë shumë, mirë shumë. Ishte ngarkesë rruga? Jo, s'ka pas, jo, s'ka pas. Sa do të rrini në Kosovë? Një dy javë për festën e Kurban Bajrami që imi ardhë. Dhe qëndrojmë një dy javë dhe të thejmë prapë. U vini këtu në Kosovë, në cilin venë? Prej, Prizrenit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si kalut rrugës? Mirë, mirë shumë. Ku vini këtu në Kosovë? Prizren. A keni familje në juja, po vetëm të burit? Po, edhe të burit edhe temen e kam. Fëmita i keni këtu apo atje? Prej t'jemi atje, me familje. Sa fëmijë keni? 3. Kanë në Gjermani të gjithë? Po, të gjithë jetojmë. Do vinë me aeroplan, e sot veç në 3 kemi. Këtu në Kosovë, për çka të mërmalli mas shumë ti? Për venin, për Kosovën, për prind, për... Qështë, amo, për Kosovën ma shumë. Shumë, rrugë të mbarë. Miqtë e televizionit ton, emisioni Mirë se vjen në vllat, sot ka ardhur në Ministrinë e Diasporës dhe këtu pranë meje kemi ministrin Valon Murati. Mirë se erdhe, zoti ministër. Mirë se u gjetëm. Meqense jemi në fillimet të mandatit juaj dhe akoma nuk e kemi një vjet, shohim që ka ndryshime pozitive. Edhe diaspora si vjet ka ardhur mas pari në mandatin e juaj. Sa jeni të kënaqur me vizitën e tyre si vjet në Kosovë? Gjithsesi kjo punë ka qenë një sfidë e veçantë, duke pas parasysh mallësinë dhe rolin e diasporës shqiptare në gjitha proceset që i ka luajtur Kosovë, duke pas parasysh faktin që ata e dëshirojnë një Kosovë sa më të mirë, përgjithësia ka qenë shumë e madhe që ne të përgatitemi çdo herë duke pas parasysh potencialin tonë, mbrëna mundësive tona që ata t'i presim sa më mirë, dhe kur po them t'i presim sa më mirë, po në kuptoj që jo vetëm ne si Ministria e Diasporës, po mbi gjitha ne të ndikojmë tek institucionet e tjera që bashkarisht krijojmë një ambient sa më të përshtatshëm për bashkëdhëtarët tonë. Unë kam përshtypjen që si vjet kemi pas një numër shumë të madh të bashkëdhëtarëve. Edhe kjo po besoj është shenjë mirë për Kosovën, për faktin që bashkëdhëtarët me gjithë vërejtjet që mund t'i kenë në ne, në shtetin e Kosovës, vazhdojnë të duan vendin e tyre, familjet e tyre vazhdojnë të vinë dhe marrëdhënien e tyre vazhdojnë të ndihmojnë Kosovën. Duke ardhur gjatë tërë muajve të verës, Kosova shëndrohet në një vend të gjallë, mos them një tip vendi turistik, sepse bashkëdhëtarët tanë këtu vera do të ishte shumë e vdekur, shumë jo atraktive. Ata japin një jetë të veçantë, një gjallëri të veçantë tërë muajve të verës. Po them edhe një herë, pa bashkëdhëtarët Kosova do të ishte një event shumë i mrzitshëm gjatë muajve të verës, sepse njerëzit shkojnë në përpushime, kanë plane të tjera dhe bie çdo aktivitet. Duke qenë ata këtu, le që e gjallërojnë ekonominë, e gjallërojnë jetën kulturore, jetën e natës,
jetën ekonomike, po na mbajnë gjallë edhe ne institucioneve të Kosovës, sepse ne duhet jemi të përgatitur që t'i presim ata në kuadrët mundësive tona. Me qenë se emisioni Mirë se vjen në vllaj ka vizitua ta edhe në përpikat kufitare dhe ankesa aty në kryesore ka qenë rradhë të gjata në përpika kufitare, çka keni ndërmarrë për këtë? Realisht ne në fillim ta them të sezonit jemi taku me policinë e Kosovës dhe kemi marrë informata që policia është e mobilizuar, është i presë ata sa më mirë. Ne kemi qenë edhe në vazhdimësi me policinë e Kosovës në kontakte të vazhdueshme në mënyrë që ata të kenë sa më shumë informata për çdo gjë që mund ndodh. Ne kemi shpërndarë një broshurë edhe në kufi edhe në për komunat e Kosovës për dhënë informata maksimale se çka i pret ata në Kosovë, cilave institucione duhet ju drejtohen kur dëshirojnë nxjerrin një dokument, por edhe cilat mund të jenë pikat kufitare alternative kur ata lëshojnë Kosovën. Shpeshherë ne e dim, kemi një grumbullim të madh tek pika dheut barë dhe në Mërdare, përderisa kemi edhe disa pika tjera që përdoren më pak dhe ne kemi bërë përpjekje me mundësi tona bashkëpunim me policinë e Kosovës që t'i orientojmë edhe tek pikat e Muqibabës, e Mutivodës, e të tjera, sepse e kështu do të bje, ta them, ai fluksi madh që kanë ato dy pikat ku bëhet trendi i gjatë. Realisht janë disa çështje që janë procedurale, që kanë bëjnë edhe me Serbinë, dhe që jo çdo herë është faji i policisë Kosovës për ata rradhë të gjatë. Thjesht ndodh që procedurat në herë të policisë sërbe janë më të komplikuara, donse policia jonë, ne po them kemi qenë vazhdimësi në kontakt me ta, vazhdimisht ka bërë presion edhe tek policia sërbe që ti thjeshtzoj procedurat e hyrjes së bashkëdhetarëve në vend. Për posa sajim, si pas informatëve të mija, ekziston një link online ku ata mund të informohen për radhët edhe për gjendje në kufi. Po, kjo ka qenë të them një projekt i policisë Kosovës në bashkëpunim edhe me ne kemi përkra edhe digastere tjera qeveritare. Realisht, ai ka fillu të them të funksionalizohet nga fundi sezonit, po besoj që prej sezonit tashmë tash dimror dhe viteve tjera ai do të jetë ai tash është vazhdimisht aktiv edhe është online, por tash tutje bashkëdhetarë do ta mund ta shfrytëzojnë më shumë. Ky sezon veror, po them, tek në fund është aktivizuar ai link në faqen e Ministrisë së Punëve të Mbrojtshme, por që është një informat cilën bashkëdhetarët para se mu nis ose duke u nis ose duke u ulltu, duke i përdorë tash iPhone-at e Samsung-at e çdo gjë që na ofron teknologjia informative, edhe gjatë rrugës mund të marrin informacione të cila pikë kufitare është më e ngarkuar dhe në cilën pikë kufitare ka më pak pritje. Kështu pra, miqtë mi, tashmë mund të informoheni online për të gjitha pikat kufitare dhe ne do ta reklamojmë faqen se ku mund të hyni dhe të vizitoni këto informata. Megjithatë, keni pasur një projekt i cili është përfol shumë, është Ti je pjesë e Atdheut. Çka është projekti Ti je pjesë e Atdheut? Realisht fushata Ti je pjesë e Atdheut, e cila u lansu gjatë muajve të verës, është pjesë e procesit të regjistrimit, një proces i cili ka filluar më herët dhe do të vazhdojë këtë vit, do të vazhdojë vitin e ardhshëm, s'paku në planin aktiv, pastaj do të jenë edhe 5 vite ku bashkëdhetarët mund të regjistrohen përmes platformës online. Ka të bëjë me procesin e regjistrimit të bashkëdhetarëve tan, ka pas të bëjë me shumë aktivitete tjera të cilat ne i kemi zhvilluar. Po shudoj rastin që t'i falendroj gjithë bashkëdhetarët tanë që ju kanë përgjigj pozitivisht procesit të regjistrimit dhe iftoj njëkohësisht që të vazhdojnë t'i përgjigjen pozitivisht i procesi. Është një proces i rëndësishëm për Kosovën, për ne, për ata, sepse duke ju përgjigj t'i procesi, ata dhe ne gjithë bashkëresht do të mund të marim informata së më të sakta edhe për shtrirjen e tyre, edhe për numrin, edhe për profesionet, edhe për shoqatat e ndryshme që operojnë jashtë, edhe për bizneset, mënyrë që ne pastaj mund të ndërtojmë si shtet politika më të mira për bashkëdhetarët tonë. E shfrytëzoj rastin njëkohësisht për të bërë thirrje që të mos friksohen të përgjigjen pozitivisht i procesi, sepse ky proces nuk ka të bëjë asgjë me fitimin ose humbjen, ta them, as të shtetësisë Kosovës, po as të shtetësive ku të shteteve ku ata jetojnë, nuk ka të bëjë me regjistrimin në gjendjen civile apo me shtetësinë. Thjesht kjo është një statistikë që ne na nevojitet për ditë sa bashkëdhetari kemi jashtë, edhe nuk ka të bëjë me fitimin ose humbjen e ndonjë shtetësie, sepse ka pas her pas here propagandë, them antipropagandë, antifushat,
se jo vetëm tash, por edhe gjatë vitit të kaluar, se ky proces ata që regjistrojnë mund ta humbin shtetësinë e një vendi caktuar. Kjo nuk ka të bëjë me procesin e shtetësisë. Gjithashtu nuk ka të bëjë me ka pas fjalë që jo do të mirë ta themi dy fish të veçantë për bashkëdhëtarë të tjera. Kjo është edhe pamundshme teknikisht. Kështu që për shudzoj për them edhe njëherë këtë hapsirë cilën ju na e ofruat për të bërë thirrje që mos friksohen ti procesi, që të rinjt ta shfrytëzojnë regjistrimin online në faqen tonë të internetit, në Facebook, në faqen të EPS-a të bleut. Pra të shfrytëzojnë gjitha mundësitë dhe të regjistrojnë mënyrën sa më të lehtë mundshme. Jo çdo herë është e lehtë apo njerëzit edhe përtojnë të regjistrojnë, ta them fizikisht, por të shfrytëzojnë edhe këto të shfrytëzojmë mundësi që na ka kriju teknologjia informative dhe të regjistrohen bashkëdhëtarët tanë përmes platformës online. Një pjesë e këtij projekti ka qenë edhe numrat e telefonit të cilët janë dhëruar për bashkëdhëtarët tanë, afërsisht janë dhëruar 70,000 numra. A ju kanë ndihmuar kjo? Ka qenë një ndihmë e madhe për gjë për cilën unë falenderoj Valën dhe Postën e Kosovës, cilët kanë qenë ofruar këtë shërbim. Na u kanë ofëru dhe kanë qenë pjesë e këti projekti, pjesë shumë e rëndësishme ndihmuse e këti projekti, sepse për herë të parë bashkëdhëtarët janë dje që këtu në vendin e tyre dikush brengose, dikush diçka u jep, në kuptimin që ajo nuk është ndonjë shumë e madhe, ka qenë më shumë një kujdes, dhe fakti që ai numër pastaj mund të ka qenë një ofertë speciale Valës, që ai numër të mos humbë për 13 muaj, njërë që bashkëdhëtarët që e kanë marrë këtë mund të shfrytëzojnë atë gjatë tërkohës. I vetëm i kush ka qenë që t'jepet një dëshmi e regjistrimit, ose janë regjistruar në qytet dhe kanë pas një dëshmi, ose kanë shkuar në përpikat e postës së Kosovës, kanë marrë një numër me do të thotë një sasi caktuar të minutësh, të internetit, të mesazheve e tjera, dhe në postë pastaj kanë bërë regjistrimin. Ka qenë, po besoj, një moment i mirë i bashkëpunimit mes institucioneve tona në funksion të realizimit një projekti transition, por edhe në funksion të pritjes sa më të mirë të bashkëdhëtarëve, sepse dhurimi i numrave, përveç që ka qenë pjesë e regjistrimit, ka qenë pjesë edhe ta themë një projekti të pritjes së bashkëdhëtarëve në vend. Sa jeni të kënaqur me regjistrimin, përveç ty në 70,000 që kanë marrë numrin e telefonit, a ka edhe numër tjetër, a kemi ndonjë numër të përafërm se sa janë regjistruar si vjet? Realisht ne nuk kemi ndonjë numër të saktë, ato janë dhëna duke përpunuar dhe tek në vitin e ardhshëm realisht ne mund dalim pasaj me një numër më të konsoliduar. Atë që mund ta them është se gjatë këtyre 3 muajve janë regjistruar disa fish më shumë sa që janë regjistruar gjatë tër kohës prej kur ka fillu procesi regjistrimit vitin e kaluar, dhe kjo është një, ka qenë, ta them, një motiv shtes për neve që të vazhdojmë dhe të japim rënsi këti procesi shumë transishëm. Pra, ndonëse nuk kemë një shifër, ta them, cakt, informatat paraprake janë shumë pozitive. Faleminderit. Lidhur me bizneset të cilat ata i kultivojnë atje në vendet ku jetojnë, edhe sa cili është raporti juaj me ta, sa keni arritur të kontaktoni dhe të krijoni diçka që mund të jetë mirë për Kosovën? Njerëzit tonë, shqiptarët tonë kudo në botë janë njerëz që janë të integruar mirë në jetën ku jetojnë, punojnë në fusha të ndryshme, janë punëtorë zellshëm dhe të mirë, dhe ne tani më veç kemi edhe njerëz të cilët kanë dëvërtuar, janë duke punu në sferat ndryshme të biznesit. Në funksion kësaj që herë që në mandatin e kaluar, Ministria ka fillu projektin e krijimit të rrjeteve të bizneseve të diasporës shqiptare. Deri tash janë kriju 90 rrjete, kemi themelu këto ditë rrjetin e Suedi dhe e presim gjithashtu këto ditë krijimin e rrjetit në Norvegji. Dhe gjithashtu ekziston, ta them, një union i këtyne rrjeteve, ekziston kryetari tyne, janë kriju strukturat, si mekanizma të, ta them, mobilizimit të diasporës son për ta njohë njëri tjetrin, si biznismen, për të bërë biznis në mes tyre, për të forcu duke njohë njëri tjetrin dhe duke fuqizu potencialin e tyne financiar atje ku janë, por një kusisht të rjetët të shërbeni edhe si një mekanizm i ardhjes së biznismenve tanë edhe investimi tyre në vend, apo edhe i sjeljes gana e tyre të partnerve të tyre të huaj. Gjithnjë, duke pas parasysh që ka kalu koha kur ne mund t'i bëjmë thirrje njerëzve tanë që t'vinë dhe t'japin parë dhe t'investojnë pa kriju ambient, por duke o thënë që jemi duke punu për t'kriju një ambient sa më të përshtatshëm, mënyrë që
fitimi, benefitet janë të dyanshme. Të kemi atë që quhet në anglisht win-win situat, pra të fitojmë dy anët, edhe ata që vinë e investojnë vendin e tyre, por edhe ne këtu të fitojmë jo vetëm me investimet dhe me ekonominë, por edhe me kulturën e punës që ata mund ta sjellin, edhe me transferin e dijes që ata mund ta bëjnë këtu. Gjë që është shumë e rëndësishme ta them për të dalë pikë këtij cikli të një zhvillimi të ulët ekonomik në të cilën gjendet vendi. Edhe ashtu, ne kemi një sasi të madhe të parave që vijnë nga diaspora në formë të remitancave, edhe ashtu, diaspora jonë vazhdon të investojë me gjitha vërejtjet që mund t'i ketë ndonjëherë për situatën këtu. Ajo që për ne është rëndësishme, është që ata tash më mos t'i trajtojnë vetëm si investitorë që vijnë edhe investojnë këtu, por t'i trajtojnë si partner në zhvillimin socioekonomik të Kosovës. Si rezultati një angazhimi që ne si Ministri e Diasporës, edhe unë personalisht kam bërë në këtë fushën e rjetëve të biznesit e punës për të kriju një klimë të mirë, Ministri e Diasporës është antare tash për herë të parë e këshillit kombëtar për zhvillim ekonomik, dhe në katër grupet punës që janë kriju në kuadër të këshillit kombëtar për zhvillim ekonomik, është edhe grupi për tërheqjen e investimeve nga diaspora, cilën ulëheqi unë, dhe në cilën janë edhe përfaqësues të ministrive të tjera dhe institucioneve si ATK-ja, doganat, mënyrë që të diskutojmë gjithat të lashe që mund t'i keni investitorët nga diaspora në një forum të përbashkët. Ajo që është rëndësishme është që për herë të parë, rrjeti i bizneseve të diasporës shqiptare është antar permanent i këtij grupi me një përfaqësues, në mënyrë që edhe ata të bëhen pjesë e këtyre mekanizmave institucional. Për mua ka qenë shumë e rëndësishme që ne nga fjalët, nga ideja, nga përpjekja për të tërheqë investitorët nga diaspora në Kosovë, të krijojmë një hapësirë ku ata do të jenë edhe pjesë e mekanizmave këtu, në cilët mund të japë drejt për drejt, mund të bëjnë ankesat e tyre, drejt për drejt mund të japin idetë për politika, për ligje të reja, dhe bashkëharesht kështu të ndikojmë që të ndryshojmë për të mirë ambientin e biznesit edhe të krijojmë një hapësirë për zhvillim më të madh socioekonomik. Me qenë se diaspora ose mërgjimtarë tonë janë edhe politikisht shumë të informuar edhe të angazhuar këtu në Kosovë, e dim që në zgjedhjet e fundit kemi pas një numër shumë të vogël të votuesve nga Vergata, më tregoni cila është ideja dhe çka kemi arritur në këtë, sa intues përpara me ata që edhe ata të janë pjesë vendimarrëse të kanë drejtë të votës këtu. Realisht ata që janë qytetarë të Kosovës dhe që jetojnë atje kanë të drejtën e vendimarrjes. Ne kemi bërë disa hulumtime edhe me organizatën D4D, organizatën e shoqërisë civile. Dhe kemi dhënë disa opcione se si mund të rritet numri i bashkëdhetarëve që të marrin pjesë në zgjedhje. Një prej tyre ka qenë që përveç votimit me postë, krijon edhe mundësitë për votimin e diasporës sonë nëpër konsulatat dhe ambasadat tona. Gjithsesi kjo është një çështje që ne duhet vazhdojmë ta diskutojmë me Komisionin Qendror Zgjedhor, me mekanizmat e tjerë, sepse ne si Ministri e Diasporës mund të iniciojmë këto debate, po nuk mund të çojmë deri në fund. Ajo që është e rëndësishme është që diaspora të jetë shumë më shumë e përfshirë në jetën politike, edhe përmes pjesëmarrjes votime. Ajo që do të ishte ideale do të ishte që ne të kemi vende të rezervuara në kuvendin e Kosovës për diasporën. Një temë e cila e di që intereson shumë diasporën sonë, po cilën unë ju kam thënë sinqerisht që ditën e parë, që në këtë moment, për shkak vështërsive të ndryshimit të kushtetutës së Kosovës, mund të them që në planin afat shkurt është e pamundshme ndryshimi i kushtetutës dhe krimi i rrethonave për të pas vendet rezervuara nga diaspora. Për ndryshën e një plan afat mesëm, po sigurisht afat gjatë, kjo do të ishte një zgjidhje më e mirë për krimin e kushteve që diaspora të jetë pjesë aktive, ta them, e vendimarjes politike edhe përmes parlamentit të Kosovës. Mirë, po për rinin dhe të kisha pas qef me ditë se çfarë ideja edhe çka keni mendu për rinin, për njerëzit, për të rinë të cilët po rriten atje, edhe kishim pas qef me ndihmu diçka në Kosovë. Rinia si në Kosovë, si në diasporë, është një aset i uni shumë i rëndësishëm. Ne në kuadrët Ministrisë Diasporës kemi kriju gjithashtu një projekt të krijimit të rjetëve të rive dhe studentëve të diasporës sonë, si një mekanizëm për t'i grumbullu këto potenciale të rive të studentëve, dhe të kemi pastaj gjithashtu një bashkëveprim institucional në mes nesh. Ne gjithashtu kemi fillu një program të
praktikës, jo vetëm Ministri i Diasporës, këtë vetë, po gjitha ministri tjera, do të bëjmë përpjekje që këtë çështjen e praktikës në institucionet e Kosovës ta realizojmë duke i fut edhe institucionet e tjera të vendit më shumë, ta them, në loj, por njëkohësisht jemi në bisedime, fillestare edhe me Republikën, me Qeverinë e Republikës Shqipërisë, që të krijojmë një mundësi që ata që e kryjnë një praktikë në Qeverinë e Kosovës mund të ta edhe në Qeverinë e Shqipërisë dhe anasjelltas, në mënyrë që të rriton, dhe më gjatë muajve të verës kur të vinë, ata që studiojnë, ata që kanë interes për të njohë më shumë institucionet, ta kenë këtë mundësi, po që edhe ne të përfitojmë prej, ta them, për dijes tyre, shkollimit tyre e tjera. Gjithashtu jemi të interesuar që në projekte të ndryshme të përfshijmë edhe ekspertizën e njerëzve të rive tonë, cilët kanë kryer shkolla jashtë. Kjo është, ta them, arsyeja që ne i kemi kriju këto rrjetet të rive dhe studentëve, dhe që përmes tyre ne t'i gjejmë ata, t'i identifikojmë dhe të bëjmë përpjekje që ata t'i fusim veprim në projekte të ndryshme. Unë në gjithësi ju falenderoj për këtë intervistë dhe për gjithë këto informata që na i dhatë. Unë për fund do t'dëshiroja një mesazh nga ju për të gjithë mërgatën kudo që janë. Mesazhi kryesor është falënderimi për krejt punën që ka bërë diaspora mërgata jonë në funksion të mbijetesës sonë, po dhe të lirisë sonë, edhe ta them mesazhi tjetër është që pa marrë parasysh gjitha vështërsive që i ka Kosova, mos dëshprohen me vendin e tyre, por të vazhdojnë të kontribuojnë, edhe të jenë kritik, sepse kritika e tyre është edhe mirëseardhur, ne na bën që të mobilizohemi më shumë, por që çdo herë të qëndrojnë afër vendit dhe rrjedhimisht ta bëjnë që edhe vendi të forcohet, edhe shteti të forcohet dhe të ketë mundësi pastaj të jetë edhe ky shtet më afër bashkëdhëtarëve ton me projekte ndryshme, me programe ndryshme e të tjera. Faleminderit.